Zbulohet bashkëpunimi i radhës së këngëtarit Luis Zelli, pasi këngëtari postoi një video nga një studio muzikore teksa po këndonte me fyll, më vonë postoi një foto krah këngëtares Ergita Bahaj, me të cilën më sa duket do të bashkëpunoj. Ndërkohë fansat mezi presin mega hitin e radhës të këngëtarit Shkodran. Kujtojmë se së fundmi Luisi është parë shpesh në studio. E pasi ka përfunduar projektin me këngëtarin Bardhi, u përfol për një tjetër bashkëpunim të shumë pritur, atë me reperin gëtuar Selimin, por me sa duke duhet të presim akoma. Gjithashtu kujtojmë se Ergita në vitin 2021 ka qenë pjesëmarrëse në rubrikën Mam po ti në programin e Diela Shqiptare duke u kualifikuar deri në fazën gjysmë finale. Ajo është aktive në rrjetet sociale, duke publikuar covera të ndryshëm, gjithashtu ka realizuar edhe disa bashkëpunime deri më tani. Mësohet se ky bashkëpunim do të jetë një balad.